Ky është një film artistik dhe bazohet në ngjarje të vërtetë. Titrat, në rolet kryesore, Trakla edhe një 2 milion të tjerë. Grimi, ajo, kostumografia, ai, efektet speciale, ata, muzika, Krejt Kapak, postprodukcioni, Krejt Kapak, dyshi, skenari, realitet, regjia, amerikani, shqiptari dhe gjermani. Qa kom Trakla? Qa kem... Oh. Desha me se te i pe ma shumë se di, se vetë ta kanë që shma ka morë të të gazumën e miro se te... Jo, që të gazumën, pe ma i qito. A dhe me gëzua, në dhe se... Mi mra, je pja qëtë zëtni. A dhe zëtni, je pja qëtë. Zë, që s'na keni një mërë e miro si kuala ashtu të qelqit, që s'na keni pru atë. O, lej që ty nëse këta... Në sigurin regjia të jenë të jabu të ashtë të ting. Për veti i kanë marë për të kalëzaj. Lera në kanë lënë këto, po s'ka lidhe, miro si si kështë se ashtë është i mirë. Qështë dhe që tjetë. Për shumë lejti mi shte dashën ku dhe që jeni, na fillu me emisioni Reload, kemi fillu në radio, kemi fillu në Facebook, dhe gjë me vëmendje që kanë këto fjallë edhe nërvesh. Edhe, qëka deshta me thonë, është që na jabojmë shpëndarjen e letë, që përshat të tani ta e prish këtë minjarë. Pse e prisha, bashkëmira, në farë zona është bukur këtë modelë. E pëse s'mon të meqit? Rejsh, edhe kofet të meqit. Rejsh, pëse... Pa që pëndërhyj. Rëbre! Rejsh, pëse s'mon të meqit me këtë e reloadin, pëmë dele radio edukajinit. Për shambull, a keni bua, a? A i na kredë në mi? Që ta është i kem të pytje pak ma serioze. Pa qashtë, serioze, e reja qa pa i përgjigjës të vesh. Sa përshë, a jetu e pa që na nuk ina ke faqja jonë. Po, da, po, da. Na se folem me kamermanin. Uo, jo me kamermanin, po. Na dojmë të faqja jonë. Me ajtimanin, po. A ta nali me mison janë isim për fillimit, nështë asin një gati. Ja, ja. Sekret, daj s'dao të ke go. A, daj, daj, sa shumë qova, dhe me një një të përmanit. Ke beqa për të. Në, kalëzëm beqa për të, për kalëzëm e dhonë. Kam te, për një me pjo thëmë, kalëzëm një e të reload vizër e të dhe duka gjinja. U kryzë e kre, që shtu shte. Kësh? Anita? A jena në Facebook, të reloadi. Anive? Po, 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 jena? E, pësë s'pëm dhe, ka prejkë dikërshë. Ka prejkë dikërshë dishka, po s'ka dhe... Dikur na me juve kështë. Dikur që bja bëjsh pëndarje të letë edhe, ne? Se që spishot ashtë të kjo faqja, këtu tash unë spishot shumë këtë dhe shoqet tona, Trakla. Po si shete se këtë ashtu të gjithë. Ku është Reloadi? Ku është Reloadi të Reloadi? Aj, me përta. Nuk janë nisi me fol, pa e pa shokët dhe shoqet tona që i kena dhe në Facebook. A, ma, dhe që shkruja. Se, në shkruja. Pani veç pak se dhe të një kalëzu në këtë të smi. Po, se po më bajnë nervaz, bete. Ko e pru që to? Gajdi, ti që to, së në smojnë me dollë tash. I du lezet e kësa kune, mo. Se du lezet. A që ku i kom shok, që zëshkani, që pidani, që bjolësa, që fejka, që krejt ku je. Po, me patë. Me patë. A mujte, si e? Se po kalla? Qa, adon? Qa, adon? Qa, adon? Qa, adon? Lang. Ma mare, hej. Shko gojle, se që ke kena? E nare. Qka pi zgurgla syt? Unë kom dy. Qa pi zgurgla? Su edhe mi majtë tria i një. Ma se pe për një arë se bashkë zgurgullohet syt. Këta një da. Që dhe të si e majtë një. Që ku është këm? Qyre, që këtë djallin që pe ashojnë ftyrën të ashtë të Dominikum. E? Ma që si ashtë se esh. Unë e një teme s'kom po. Dje. As nuk më bëjke duart rokitje, as nuk më keshke, as nuk më bëjke muhabet, as fungo... Qëka, qëri, valon, fol bukurosh, fol t'i vetë që në... Njëri ka njerë dhëtë me qupe. Qaj t'i vodhë, në? Po ta njerë as po më heke... Po pioj se këjt njerë shpino jo t'rakla. Po pioj, ba ki po krek shu e t'i gënë sy, kur ato pioj se t'omë, dhe shish, ba, se që t'ot me. Pëtë e vre? Se pëtë valon, nash do fol t'i valon. Pa shëtsu, pa bo probleme. Djemë, më lëshën e për? Pëse s'po kalë zëni që ja këni njësë. Ma dhe do në nëse të djemë. Vëllaj, lëse këna njësë, për në shë që nga të hangre të pinje. Në të kasion, edhe të kalë zëni që nga fillum, dhe njështë të pashu nga fillum. Ja këna njësë, për nga të hangre të pinje. Shko lidhe krejt popële e din që na e ke momentin. A për të vëti shqit një falë që si, dhe gjithë se? Që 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 Thuj njëtës, këta me iPhone gjithë kanë probleme, që atos për jaqet live. A
apo do me të shqit që si do gjithë? Emrin e kanë A, K, G. Apo do me të shqit pajtëm? Se ta që unë iPhone nuk mbojnë bo këto. A, të tanit. A dënën e ty me ti marë se ato dëgjuse edhe kur mësë me ti këti? Nuk mund e si të marë e ti. Nesme, ba, nesme. Dibor, po të të kam. Pajtimi, a? Kujta ke marë një palë? E ku me di që ka bërë? Se një palë të vinë me telefon. Po, dhe me ta prejtë një palë nuk vinë. Po, shire kush në ardhë, Sinan Kajtazi, miku joni dashtën. Balerin. Po, balerin, klarinetist. Ta shpe provojë, që tu jenë tjetër. Youtube aty të... Po, bre, të tani të jetët në shtine. Pa, pa këtu, dhe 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 ujin matute. Që se këtë përpojnë për Sinanin. Dhe mani një palo. Rej, a ka mundësi se Sinanin më ronë mend. Hini një YouTube, shkruaj një Sinan Kajtazi. Edhe qëllë një profilin e ti aty një YouTube. Vesh me po, i ka qitë dokon këtrej, as ka lëzën, as eshë, ma më shëtë që aty. A më të në që, i kom qitë që të një të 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 Qa, pa qa bo, shë qërë që ke oj, se ku me ditë që nga kështë e bo. Jo, jo, se s'pa. Që. Pa, që përre pjene këto? Si, jo, të ubin, jo, dhe kështu. Bravo. Po, mjen, abdin, ti mja bo subscribe njerës me për cilë. Po, është Sinan Kajtazi, na kalëzën dhe. Qërë sa fantastik, djallë punëtor, i pësa dhe unë jam punëtor, e këshire. Po. Djallë punëtor, i pashëm, me ta natë mirat. Pa, kalëzën, Sinan, bënë gati se të edhin që na kena vitin e... Fond vitit, ha? Vitin e fjurari dhe dhe që shumër e të e rejë. Po më le qëtu? Sën, dhe bërë rritë atë që që djallë. A bi një sprej? Mere. Të bërë koncentro? Që mere, a më mërë këta? Që shëta? Në shqyqyri. Shqyqyri, që? Sinan Kajtazi official. Uj, uj, është ka një. Që mërë. Më bre, një të poshtë. Që ashtu, Sinan Kajtazi, bënja subscribe, subscribe, subscribe! Pajtë me përpjit, bejtë sajtë. Ju, keni mundësi ma ndëj me i pa materialit e ti, mi ardha to, notification e të jetë, e ka performancën fantastike. Për ndryshe, sëd, i kemi, Nita, këne kena vëse s'gëm qërë nga marrë fjallu për i guesë. Së përdi. Një band fantastik se nga përmendëm si nani, klarinetist, e kena një violinist, një kitarist, një instrumentist. Qështë bëshinu në sponona të hangre të i pip, se po marrë energi, se pjesën tjetër të rilodit, unë veç kom me këci. E këni po që të ka lujtë valën një ta mas kamerave. Përreç të kamermanin. Vap. Krejt, regjia jemi knajgjit jemi. Apo të lipin kënë? Ja, las me lip, qashtu arti, qarares, kus ta lip. Ja. Qërë të rakët se ka të qaravesh, unë e qaravesh. Zë zbanë se eftoh të ranan. Unë e qaravesh në atë i këtym. Ma një ashtë i lutë. Se më spomenojnë tani këta njerës që qaravesh atë kësik. Lejmë! Reload duka gjini, follow. Për të që onë në... Pa, 30 veta më bo 8000. Hajde. Qëtu që janë të pio i mirës, hajde. Bini fleni, mare. Jo, mare, mësë bini me fleni. Ua, rejtë, ti kofshë normal, do me na i që njerës në gjëmë. Jo, mësë bëni me flajtë, hini... Jësë po të di. Like, follow, reload, vizër e të vëtë ka gjinin Facebook, edhe në Instagram. Këta shumë e dhe. Ta shboj mu hapet sot, Dani. Unë e i dipa 8000 mu po për 7900 e dishka pak. Po, dhe mërë edhe 10.000 shkru. E shkruni reload, du ka gjinin. Ja, po të dinë për të mirë. Edhe, të tani ta që shkështë të thonë, na, dhe po thonë, aha, të gjithri di shka bënja refresh? Refresh duhet, refresh. Ate refresh, mi pana këtë gjana, duhet mi pana këtë gjana, apo lëviza të di shka. Bravo, që edhe 5 vjetë duhet. Pa, 25 vjetë me një fjallë guje, pa. Vënja print screen, 7900, 7900, 7300. Bravo, 8.29, 31! Lutë! 34! Jo përshëndes nga Amerika. Qa është të danësh, vetë sa ma larkë shënë në mëna përshëndet,
Ama dhe një arjeq me të më nëzhe, Allah ishtë. Të gullë qëra. Ate arjeq, pa qësh jo. 8.36! 4.47! 4.48! 8.47, 8.48, 8.49, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 80, 81, 82, 83, 84, 8, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Po prisim deri 100, 8100 sa bot. Hajde, forlo. Hajde, rilot duka gjini e gjeni. Forlo! Pira s'kalu me këtë mandryshe për përdukësh? Mera bimë, 8.68, 8.68, 8.68, hajde, edhe pa, 95, 97, 100! Kom shitë roga ta që jenë qastë, jenë qastë, jenë qastë, jenë qastë, jenë qastë, jenë qastë, jenë puna, ku jeti? Shko me re prek lajnë puna te? A mune shë andit lutem për krejt të gjusë dhe shikus të omë, besh njerë mi ba provën që është e bënë produksionat. Jo, e këna, besh njerë, në shojnë. Një refren, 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 Gotë mas gotë në shkujnata. Shkojmë, tre, dhe. Gotë mas gotë në shkujnata. Reni jo, reni! 8.100, 8.100! Shojel, shoje! Qa me fol, Benitave, qa me fol. A peshe qfar njerës shyret shumë, qështë jetu i nejtë knojnë. Nita, u frimoll. Pak në emision, frimoll, mre. A, qështë mu frim? Qështë mu frim, qështë? Për 5 minuta, qështë ka 8.150. 82, 85, 85, 85. Qështë Po, mani. Andi është kolegu jonë, Andi Gega, po. Andi, fantastik, ja. Kangtar fantastik, ja, shumë i mirë. Lypen e një YouTube e gjeni, Andin. Sa me balabone. Andi? Nuk nga ke follow, nuk është djali mirë, nuk din me këmu. Follow mi nga prish. Kur gjak? Që ta një dalë, i përshëndesim të gjithë me shtonë, ku dhe që janë, për zemërsisht. I përshëndesim partner tonë, IPCON, Gamma Electronics, M-Technology, Castrati Group, që me kura përsh. O, a gjemo natutën. Ja, gjemo së tëtë, Vera me hanë, a komën si, se tash, a, Vera Kuqe, Vera Borë. Kristat. A, me medalit. Ja, ma, mësë gëtë, pëdrumi vjetër, ra vetë, a që hë, jafa fugën kejkë. Raps, kusho unë për juve, le ta qëndore? Da, da. Po djemë, që? Unë e kom të rezervume. Që dhe mëraja është në internet kafe, a qka? Ote! Që? Djede! Uran! Në kanë dojtë të dojtë të dojtë. Hajde njerë! Pa, po do mëre, jëmë rapë, do më hungër. Po në meja unë ta? Da, da. Ishtë të marë e rënë, a ba? Da dhe të këshyri për... Uran! Hajde, bashkë me shnatë, fajmë njërës. Ska jetë se ma ka rezervu. Që, po të djojë. Sa i mirë. Palon? Që? Ja, hajtë majtë, palon. Ani, li. Patate, hajde të djojë, fajmë njërës. Që bukurash? Hajde, uran. Urnoni. Që ja që e letë këti, ja bravo të kohë. Ja, po në gati që ke pa këto pak atë, ato kele, e ka pi ato kele. Ja, fa food and cake, me nita, falim dirit, auto meet. A jo, s'kina shku për 10.000. S'kina shku për 10.000, apo do për 10.000? Po shku për 10.000, po thua? Të rrit njera. U kry. Dëgjaj tash, auto meeta, për 20 minuta edhe kredin edhe veturën, goma e dimit gratis, 5 vjetë garancian, edhe 1 vjetë kasko, nësë për dimit shka, Nissan, Dacia, Renault, qatë dush në auto meeta, në Veternik, Prishtin, edhe të knashin. Kushe jep e jep, provime. Pravime, kërë ka jetë, s'ka në blinë kjerë. Mirosin. Olive, ka dalë, nësën gëtë. E kena Olivin, partnerin tonë, gjithë shka rrëth analizave, mësë ndrëni adresë, në sigur të ndashtë në shumë. E kemi mjeshtrin, e kemi webfaqen e-vizba.com, edhe kemi prej sëtë Mirosin për hajtë kohë të tamita. E kanë bona fol, po metë njeri. E kanë po këtë Mirosin që... Po me t'njëri pa frimë, këto hape, shkot të mjeshe, shkot të... Kreti, keni, veshë ujë se keni. Veshë ujë. Ja, sa shkot të mjeshe. Së në ka shkot të mjeshe.
Jolla, mi ma nga shumë kësë më hajke. E po, po se t'inze, pëshim ka një boj pak atë. Dhe që... Qa të bove qërto? E po, ushtroj me. Dhe në kalzove se unë nisa për sinonit atë. Edhe me të. Mësa ferë bre që kam lakënojsh besat me muzikë. O, zët, janë fantastikët e nejave. Pas pak, më se manipulo, në studio opinioni... do të bashkohet string string. Jo me më ju lodhën e me mua beta, për që që kom zanat. Sot hi s'kom ju lodhë. Dhe në fund vitit s'kom ju lodhë me mua beta. Kena me pas shëhret. E kemi fillu dje me besnik në kolarin. E vazhdojmë sot me string string. Ky po ja bon me kisht. Nesër me një emër tjetër. Hanën emër tjetër, emër tjetër, emër tjetër. Anita vazhdimisht është në kontakt me njerëz të cilët janë shumë të mirë në live. E që do të jetë pjesë e rilodit. Po sot, string, string. Plus. Kështu që... Shka, shka përdo plus? Plus, bërë një gati se... Kështu ko, vakt, bërë një... Në valzim të shpia të letë. Partneri unë maj ri, maj fundit, edhe... Që ja blenë me qenë këtu në tavëllin me ty e me mundit. Kështu është? Miros. Uj, pëtëm të fabrika ujtë që përfeston dhe djetorin, ditë lindjën e sojtë 10. Po? Edhe ka vendosë mu bashkanëgjit me emisionin Reload, me pas një rukëtim 2020-ën si zoj e si zotni. Kjo e nëzirë zbanë se e të tranën. Bravo t'ko. Qysh t'ra kla? A? Spjeko ma dhe një herë. Na këna rukëtim të përbashkë me ujnë Miras. Po? 2020-ën. Paske fa njerë e shkallon, kërë. Po shkojnë? Po, rëkëtojnë mërë bashkë nga emisione, kështë të kemi merë jetë të në vitin. Po, normal, po ku po shkojnë bashkë, se unë, për shemë, kjo është sen që e mërë me veti. Po dhe, po, këna me shkojnë bashkë të në vitin, se në pranove, në pranove, në pranove. Po, unë e gjyra mi marë në Prishtinë, për shemë, në Pinë, Gjakovë, në Prisrenë. Gjyra, s'ka më shka jo. Po, s'ka më anë qitë, e mush një aty të shantën me uj, e dhe shkonim, me uj. E dhe është uj i nën tokës të Kosovës në një. I vendit, a? Uj, magjik. Tërpej e pak, veç pak. Qa për të bëjnë ty me në dëzumë, ka më knashtë të pije, qëta. Qa uj i gazuar. Në gazuar edhe kështu. Po që me ta pa e provu. U t'i sa për dhe që ta e pi. Ja, se u krymoja, u qua, ja. E kjo është i nën tokës ton të rakja? Po, dhe. Që shmi të pene, hera. Hajte, ta një da. Bravo t'ko. Kështu që, e që, e kjo miku jonë nga Norvegjia, Valoni. Po? Êshtë njës me arme testa, për të nga të beturën në rrimë. Po, hajte, bre, hajte, hajte. Po, hajte, bre, mozë, nga të rrimë. Të shorë me Dacia, Nisa, Renault, ndryshë e kështë pas punë. Shumë ajerët kështë mri. Në do të më nalë që moshe rrimë aty. Moshe rrimë, moshe rrimë, moshe rrimë. Maj telefoni për manë ma shumë. Adjera, ma mani ma. Nëzë jam gratë shumë se tim jetu më. Në të rrimë. Edhe përshëndesim se po nga për cilë, a, edhe në rrugë tim, bravo i ko. A, fajmë dirit shumë, shumë e kërën e mirë për apel avdojnë. Gjalli mirë, edhe gjalli. Pa, ju ta janë njësë përkërë me folë vetë ashtë mumane. Une, Renault, Dacia, Nissan, për ty, zdi që atë thënë. Une, e kom të regu, që shë pa ta jo me në? Aaa, shlipi, shlipi, e shpërdoj, ja. Aj, pa, ja, i pur. Qërën kjerë e kom zgjetë me në? Ua, që apo vjenë 2020-ën për ty. Qka? Mas, në të më tonë kam mesi janore. Jo, e se kom shku me këto, se sot kesh aty. Qka? Oh, me një tanë mledhe gjonat, mledhe, koncentrohë, se t'i zdvishëm, me dy rruga krynë. Shtetna... Kesh rejsh, krenë se për me kesh o këtë rapi. Gjeve në mërën pun, pun, jë park. Falë, me një rrugë, sa, në falë të ti, pash. Këtë e kërëve se t'a abit, në për gujtë në alë. Po, dhe dhe t'i traka vetë. Veshë e bon logarina, atë vetë abitë. Shpenzimet mujore, logarita, pashat me dy. Se t'i kidash, në alë gjithë. Po, normal njeri, shpenzon ka pak. E, konzon, qar keri po vjen? O, po, vjen një, o, kjo më knash. Edhe qaj që, edhe qaj të që zvendos, për të kalzoj leket farpuna, e cën kom, dhe i depatikat njëra minimax e leket farpuna. A, i kom bleu në ato puni, kom kry, kjerë, vëshkerim ka vetë. Kjerë, ka farpuna. Janar, më nuk gotu njëra, se ti dyqysh bjen të vërstjen njënar, se pest, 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 pest
Po. Para nuk kemi marrë. Çi ka emrin tjetër? Po smoj me tregu më se kur gjen momentin se të do të. Është 2020. A është më i ri se i Durimi? 2020. Po, se Durimi ka 2019. Ti e merr veturën 2020. Plas Durim për 2-3 muaj. Për 2-3 muaj kohë ta kalu. Ne fabrikën do të kanë dur të nitës. Por hajnë na kohë. Hajnë paç. O. Takla. Ornale, se... Se po ikin minutat. Po, është minutat, po ikin në këna shqefë. E, adi një ministri. Qaj Durimi, a dalë me eca, shkobë Durimin e, po shkojmë me pak publicitet, kisha thonë, no? Me... që tani kur të këthë jemi, mi alon Vesme... Durimit një 15 minuta. Ja, vishme ja po frizurën, të këta. Rez? Skullë, kur shatë, se të sanë. Ja, shu. E kështë pa kalëzën edhe neve, vesh? Kështë pa kalëzën? Aaa, let bëhet gati Durimi se ku Durimi, po çka ku Durimi ta. Bre, tash, bre. Po na po lyp Durimi, as po na shitin se po lyp Durimin edhe na. Ah, dhe na forno. Forno. U poni me tash. A bëre? Ka unzi me. Hajde, reload, reload, duka gjini. Shkojm, e shohim faqen edhe një herë. Anita tash kënaqe, Anita ka qenë. Sa bu? 8.17. 8.17. Mos më ndalni bre dorën shtu, mos bre. Po, dhe vesh mi u kur mi u kujtu nga. Vesh mi u kujtu, hajde. Shtu po hitë direkt të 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 video të shkurta të shkëputëna prej emisioneve me shokë e shoqe që i takojmë në përqytete, me dëgjues tonë, me pjesë të emisionit, është Anita, kolegja jonë që është aktive në atë faqe, edhe vazhdimisht bën refresh aty me gjana dhe që si ka një përqyk, kështu që ja vlinë mu bua pjesë e faqës emisionit, edhe çdo ditë aty, kur s'keni qa bëni, hini e këqyrë një Durimin, kesh një pak me to, hini e këqyrë një nitë, një pushon një sytë pak. Pytje shumë me verë. Hini trakli në pushon një aty kesh një dhe me këto, me këta dy s'ka me tjeri ku gjatë tjetër pos me kesh. Qështë të ti... Qështë të ti, Francesk? Me mu i pushon sytë njëri ti, a i këto, a ku je? A, si e pa këto? Se kemi jetë pak si këtu se atje. Ti jam su, ka laj me mu këto. Që dhe tash? A, vese drejt, drejt për drejt. Vajtë tash, hajde falë. Drejt për drejt, jo tra glasë ti. Po, du, njëri... Këtë dje, rejshmet. Qëre, dje. Kënejt aty në mes të pas ditës, me në kokër të shpinës, do me thonë, djemë të i punu. Sot, leqë jetë i nejtë në kokër të shpinës, po dhe ftyrën në tjetër në ake kësi. Gjurë, bërë, gjurë, bërë. Në thonë, asë përbal nesh nuk jetë. Ja, nesë në këta. Oho, mirë dita. Mirë dita, ju kush vjeni. Ma në mërë, ej. Ma në mërë, se e gjenë atë e mësë bënja i gore. A të të mrena është. Mrena është. Në di me ka uzu një pabrisko. Dar, dar, dra, ga dhe leku, gjërim dhe, ma, Anita Bojniku, krytë këta. Francesku ka, ka që, shumë ka që e me Francesku. Pëse s'po delë ti që tu me full pak? Francesku, pro, ka është e padrisko. E shumë e do në kamerën, e do në... E shkan, dhe shkan, dhe shkan. Shkan, dhe shkan. Shkan, dhe shkan, dhe s'po mund është Francesca? Ja, s'mund. A jesu i bërë gati për festa? Ku jetë i bërë gati? Ja, kam pëshim. Ti shki pëshim, Francesca? Kështë, paj veç po më dhimet Mirosi, se me ta e gjujt me Mirosi në kryi. Veç po më dhimet se të mi pyrë. Mave, mos i bërë da Mirosi. Qatë ka faj Mirosi? Po jo të së më ka faj Mirosi, së më ka faj për ta të shumë me një këjdi a kom pëshim. Vani, mos të tëllë. Jetet e punët cilat duhet poseduari. Janë, dy pika, në një, shisa, në dë, grabuja, në tre, kacia, në katër, dorzat, dhe në pes, keset. Publicitet. Hajde, mi së doshëm. Merë numrin e njëjt me IPKO. Rezervo në ipko.com. Vazhdojnë ofertat me super çmime në gama Samsung Thithse nga 99 në 55.90 euro, Thekës Buke Bosch nga 37 në 29 euro dhe shumë e shumë produkte të tjera. Oferta vlen deri më 20 dhjetor në të gjitha dyqanet Gama. Është koha t'i hapën dyert kualitetit. Fabrikë moderne me eksperiencë 10 vjeçare. Projektim, prodhim dhe montim të dyerve, dritareve dhe fasadave nga alumini dhe PVC, e specializuar për përpunimin e xhamit. Aty ku
ku zgjidhja ekziston. M Technology, pjesë e Mabetex Group. Buzqesh lirshëm. Jetoj jetën i lumtur. Dhëmbët e tu të bardhë reflektojnë më së mire. E gjithë kjo fal brushave shumë gjyshe dhe pastës Kura Prox. Largo mbetit e ushqimeve dhe 1, 2, 3, 6 cheese. Zgjidh brendin zviceran Kura Prox. Bëhu vetja. Lumturie pastër. Kura Prox. Prezantojmë rrjetin e restoranteve Jaffa Food and Cake. Deri sot ju keni patur mundësi që të na njihni vetëm përmes pikave tona, por tani po ju paraqesim mënyrën e ardhjes së produkteve tona te ju. Mish i freskët nga ferma Jaffa, gatime tradicionale. Baklavaja dhe ëmbëlsira për të shënuar datat tuaja. Çdo shije që vjen te ju, fillon dhe përfundon nga duart tona. Na vizitoni në pikat tona në qendra tregtare të ETC-s. Jaffa. Piktakimi traditës me modernën. Dhe u kry. Ky zotnia para 20 minutave ka apliku për kredit keret në automit. Por ku mban keq? Edhe u bo me kart ri. Për hajr kere, bashkë me vitin e ri. Bëja vetës dhurat veturën e ëndrave për këtë fund vit. Ndërsa nga ne përfitoni gomat e dimrit Falas. Një vit kasko Falas dhe 5 vjet garancion. Mbyll e vitin bar. Automita. Olive është laboratori më i madh në Kosovë i certifikuar me ISO standarde dhe i monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Olive mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrole të detajuara mjekësore. Me staf profesional të dëshmuar edhe ndërkombëtarisht, Olive realizon me profesionalizëm të lartë një gamë të gjerë të analizave. Saktësi, shpejtësi dhe konfidencialitet. Rezultatet e analizave kumtohen edhe përmes shërbimit online. Në partneritet me laboratoret më të mira ndërkombëtare, Olive bën zgjidhje të shpejtë dhe korrekte edhe për analizat më specifike. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beson në më të mirët. Apo tukët vetja a mjeshtëra? Disa gjëra nuk janë për ty. Mjeshtri ofron mirëmbajtje të rrymës, mirëmbajtje të ujit, mirëmbajtje të nxehmës dhe klimatizimit, mirëmbajtje të pajisjeve elektroshtëpiake, riparime të ndryshme. Mos prit, thirrë mjeshtrin në 757575. Mjeshtri është për këto punë. U tha, u bë. Kemisba.com është platforma e vetme e blerjeve online me sistem të avancuar të realizimit të pagesave në më shumë se 20 kategori të produkteve. Ju mund të paguani cash apo me kartet bankare dhe ju vjen në shtëpi brenda 24 deri 48 orëve. EBA, u tha, u bë. Fatmiri ka të drejtë të vizitohet rregullisht te mjeku i përgjedhur familjar. Edhe Anisa ka të drejtë të ketë çasje në shërbime mjekësore bashkë me Hanën e vogël. Avniu ka të drejtë të informohet detajisht për shëndetin e tij. Sania ka të drejtë për shërbime mjekësore cilësore të sigurta. Për të informuar më shumë rreth të drejtave dhe përgjegjësive tuaja si pacient, vizitoni prakvizkosova.org/karta-e-të-drejtave. Nëse konsideroni që ndonjë e drejtë ju është shkelur, diskutoni me personelin shëndetësor apo lëni një shënim në kutinë e ankesave. Ju mund edhe të raportoni në 0800 177 777. Edhe ti ke të drejtë. Kjo fushat mbështetet nga Agjencia Zviceroane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Jeni me, Reload. Mish dashur, po vazhdojmë tutje, është kjo emisioni Reload, jemi në pjesën, ja ma qarë, qarë pjesën, krejtë në regull është, në emisioni në drejtë për drejtë. Përda? Qëtë? Në përqenë që kjo venë shë. E më të përqenë, pa e gjithë shumë. E, ta shë këmi kohë, kjo është të padrinë. Në rrugë të kërë qytetit, edhe në të rëgënë qa hosh, as hosha po bërë, qa s'po bërë, mjegula. Marmeja që po. Po, qa shto është, mjegula në kërë qytet, nuk po në ndohet, po shpresoj që me sot përfundojnë që s'ka. Jo kë, jo kë, jo kë, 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 kë,
Unë dhe qështja sa, kalen, kalen. Rec, në shroka dole, në dorë, qështojnë letë, më thonë me ra me të lirë, durimin ta këmë në emision. Po kjo është e pa drejtë. Që që shma ka qitë dorën atë, që po është zotën që ka qitë dorën. Hajtë, dërim, hajtë. Ma bre, mësë mi zroglen një që shmi ka zotë. Përshëndetje, dhe e të rogëllë, përshëndetje. Pasile. Dhe e të rogëllë. Ćao, bravo. Sa ka shkelë sada? Po, që dola me pushu pak me çiçishe. Bravo. Na kanë qitë, na kanë çiçishe, unë çdo dola me pushu pak. Bravo, të koft. Tak. E morën do të më tarë. Me nuçi lat është. Vazhdojmë. Ja njëri. Përshëndetje, Trahla, përshëndetje për ty, përshëndetje për krejt ata që po na përcjellin se nëpërmjet radios ashtu edhe nëpërmjet TV-s on po rri pa këto, apo? Ku me përta me ne më përre, po adë, që po të ka hije, që akë me bërë, që është du, është du, është përre. Ku i tuve, lajle? Dërim, adë gja, që ka kërkaj, po, dë gja, dë gja. Adë, a përmë dë gja? Hajde, kush. Kërkaj, po, kërkaj nga ona juaj, a ki më nësi një Barcelet më atregu? Po, Trahla, apë, do një gjata, do një qkurt. Lësë pare du me me tonë dhe njëna. Shka njani dhe shpia. Po, hajde, po. E, dhe tak. Nalët para grusë, e jam o grusë. Ave gruem, ave gruem. Po, a mund është me mërriti? Jam o ngruja. Jo. A mund është me myti? Jam o ngruja. Jo. A pëse me po tutna, me pëse po tutna. E pas kanë kopi e fëtë fund vitit, a? Morë, morë, dërë. A përdo një Barcelet tjetër, a përdo një Barcelet tjetër. Që e Daki? A, Daki. Daki se shokallat gjithë të nashë për ka 5 hëndite. Sa mirë që të takova ty. A përse, a? A përse? A përse? Trahla, a je konë të Daki me pi na i verë në zetë? Jo. A verë të vduar dyherë. Isha duke thënë që... Ja, ma shpinë në erështu. Isha duke thënë që Daki nuk e shokallat gjithë. Të nashë gjithë dhe ditë ka 10 herë. Mosë të ngujnë a bashkë. Dakin, po thot nuk është ka 10 vjet tani, është çdo ditë ka 10 herë. A po se, në Albi, në Sesh, po një si Albi si Sesh, një do. A u bë një do të thonë, a si ças a u mëova do butika. A ka zbritje bile këtu? Ulje, ulje. Si si skonto, skonto. Dakin, numër në euro. Ne ne si tokën për tani vend çojit. Hajde, kanë çaj të vendit. Dakin, ja, ja, po ve. E po, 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 e Ma së mështë të mojë me tregu Barceleta. Qysh me te, se po tregan si Barceleta, po te qëtash që dashuru, po ka të zangë si Barceleta, njëzve të moshruar dhe të martuar. Po ka të zomër një shka, dhe që u dashuruva, dashnija, i dashnija, i dashnija, i gjallë, qysh është se tim ke mojë. O, i dashnija, i dashnija, i gjallë. A ti në cilin dësh me tregu ti? Ti dësh me tregu ato. Që i qanë ai, që adin që i thot ai, që i thot të dashura të dashurit. Ata adin që shtë si ti, të dashuruar duke kaluar. Që ja ban, thot, ku je? Thot, jo, i thot, qysh je, mirë, a i dërgam, a bëdin qysh ku je që ashtë të dërgam foto. Edhe i thot, që i të bua, thot, allojnë, po jam në beci, bre, që me dërgu tash? Qa bërë? Familja vetë? E kam një të njefë që ma të mujnë me së si pas truse. Të së njëllë, të asë një satelit. Po bërë! Po bërë! Po bërë! Po dërë me të atregu edhe një. Qa, të përdo qaj që e ka zove panilik, ja? Reqë se Barceleta po ti. Bravo të koftë. Jo, jo, qërë, qërë. Ja, me shumë e mirë, ja me më zarë, ja me bashkë të qëma një fotografi pesente. Ngëmë. Nga Trahla, Nita nuk jom të e dëgju heq, nuk e dija ashtë ato në emision a jo. Nita është të bu gati se ta shko me kënu back vokal. Këtë Nita që jom të e ndëgju, Po lebe? Këtu jom, pa ati që vështë edhe 10 minuta i ki dirim fond. Trahla, ngojsa. Po lebre Nita re, Allah i le 10 minuta, mos mi përmen minuta atë. Tjutë. Allah dorem të kam prej sanët stash. Ma tjutë na. Po hajde bre, hajde. Hajde! Po, valla mi kam prej sanët, po normal kjo Nita, së është normal. Nga, Trahla. Kur nani? Buri, nër tavolin. Gruja, në kushin. Që. Tilë bre aty jetë. Buri. Nuk dalë. Tilë bre aty jetë, po të thamë. Buri.
nuk dal. Dil vre aty i po thëm. Bori. Një herë folim burrat, zdal. Çfarë burre, çfarë burre. Ta mërmenja ka përvoj martesore 6400 muj. Po, i din tona. O, dërem. Po, ku i din ti këtë gjona, dërem. Leta një gjatë kulerave të shërit. Mo, ja. Jo, s'moj, trakle, ata sa dim ka ndru, ta shumë. Jo. Jo, më këthy me një person tjetër, jam dikush tjetër. A, ma, hip-hopi, po e një mundësi tjetër. Qërë është bërë gati kjo për më artesa? Ajde, mirë, ma, qështë jeni, ajni mirë, tjetërën era, rundin tjetëra. Hajtë, që për presëm, sa për vagunin i rëndë? Mekë? Mira, ajde, ajde, të shojmë, që një shok jo, një shok ojën, ajde të bëjnë anë i pytje, qështë jeni, ajni mirë, qa për kështë në telefon? Mos e katja, valoj, bre, trakle, apo t'kallzaj festat e fund vitit, diqysh që kërë smogo, ose mjego, lajka, po njerës, po mdo këtë pak, ma që dhe qëpë. Të mirë nga ma që shenjë, oh, ku, po, mos e kashtë të të majo, së ndo, po në i fort. Po, qysh, po, i kem rënda kërë pjo bjam paprit, ma s'ka mera. Po, i kem ikim dojmë se befasin, në banë. Qysh, i. Në barkë thotë, s'ka kebo, s'pole të shkabim. Dorim gjema, live, radio, televizionin, të gazini, emisioni, reload, që shek i avri. Unë jam Enisi. Enisi, Enes, a edhen na i Barcelet. Olla i di plat, pa me marje fart, i kom harru kështë. Qysh, i dhem pas po t'kujtohën? S'pon kujtohën. A si tash shans nuk kam me dit nga një? A si tash, e, po m'kujtohë si tash një. Hajde. U koni, e kanë lemru në radio, që ketë kërë, një kërë u hinë në kohjet kondër, në autostradë. Edhe që tash kjo personi që ka hi vetë, e ndinë do me thonë vetën aty në radio dhe thotë, mare thotë, ka hi vesh një, po pas kanë hi shumë këto. E nësa, po? E nësa në tjera, po? I kojtje? I preshevës. I preshevës, s'ka po bënson të në Prishtinë? Onë jetoj, punoj këto. Jetoj, punoj këto, që është po doko që e kanë regullu që? Super. Isha dhe në Tiranë, po këtu për ma mirë po më pëqenë. Qërë që nuk e ki një për para emrit? Farnderit. Shijëm. Mas emrit kish vose, e njës preshevë. Po, po, edhe para emrit kish dojnë mirë, po t'kaldoj. Si që? Jem, bro, jem, bashkë jem. Qështë po kaljan? Nalju të shuar. Që? Kërë shrapate? Mirë rama, si je? Nalju? Nalju veç pak shtu. Mirë rama, qështë je? Jo, kuku. Mas. Qëre bre plinski. Hajde bre denaj bre. Qështë je bre denaj? O, babo, ku je vëbirë? Si je? Qështë je bukuroshe? A je mirë? Qështë je ki emrin? Dena. Dena, pa. Dene. Qashtë. Qështë je? Qështë vla? Qështë po ka mirë? Qështë ka? Qështë kova e mora qikën ka shkolla. Qështë pi do këtë rrisinë? Drita. Drita? Dritasti. A ka pas ma shumë drita në herë? Jo. Jo. A je kohë në halohë të daki me qëve me pi një raki? Jo. Pi raki. A je ke ljona? E kum ljonë. Me këthu jo? Televizor. Baba Dimër, hajde Baba Dimër, hajde Baba Dimër, qafë për durimin, Baba Dimër. Kërë je, që mirë, që një këtë, një fmi. Haja këto, haja marim këto, hajde. Baba Dimër i pi lypë këto, haja jep. Haja koqë. Një veqa? Janë, me. Uje, Baba Dimër. Ta hodoshka. Që shi, haja mirë, që edhe kjo qika, hajde qika, hajde. Hajde këto me qafë Baba Dimër, hajde. Esh, ku që. Dujë. Dej në akësham jam. O kri, hajtë se... Falimderit, hajtë. Kërë, me bëmë në vijë një sa diçka, kene marrë me qitë mes shtypit, mes gazetën me krejtë. Se, s'ka u basë për e lojnë me funu? Së në gojnë lejen. Se, onë me nuk... Se, onë me nuk, a mu s'bjë vim ka për rulli, po më thëmë. Jo. Qa ka funas. Dërim ka për rulli. Hajtë. E dekështë, e? Ta është mos rasisht. Hajde mësik. Aban! Nalu i ke pasha zotit. Hajde të shojmë e full. Hajde, shoku jam, ata bëj një pytje. Në shesh që shetë qështo, që shetë? A je mirë, që shpo galon, falë se i ka durë, nëse pak këto. Që shetë ki jamë? Bënjamë. Unë jëmë durime, jenë online, radio, televizionin, të ka gjinin, emisioni, një rilot. I ka i kje bënjamë. I ka qaniku të jam. I ka qaniku, që ka po bënë sonë të mbrishti? Punoj këtone. Punon, do më thonë që një 5 vjetë, a ke po në herë ma bugur të regullum qështirë në i Prishtinës për fjetë? Zuh, se më kanë interesu në kërë me po, forës s'ku më ra, këne pari kështë që... Se ku, në që alikacion i Prishtinës? Ma shumë rri Kaullpiona. Kaullpiona, ne japse ma qëtë? E dhe, po ma qëtë që ma qëtë. Tregëm pse i thojnë guri që pumë ka qanik? E, valoj, forës nuk e di atë historive që...
veç e di që i thojnë edhe është një farë guri shumë i madhë, ajo është i shpun, po vëdhen e tash ka me si farë legendë, është këshu nuk di, dërshka sak nuk di, këshu që ka është. Qysh ja kësha uru krejt qiptarve festat e fund vitit? Ja kësha uru për shumët, edhe veç me sërjet mira, e ishalla veç bëllët ma mirë për neve, trive si do mësë, se këta të vjetërit e patën. Palim dirë shumë. Palim dirë shumë. Urim për krejt shqiptar për vitin e ri. Po. Edhe që ato i më ledhim edhe kena me i lëshu një prej emisioneve tona. O, po? Mirë, mirë, po, e thellës, kjo, e thellës. Hajde. Do është nesër? A, shumë mirë. Klamore? Bravo. Mirë, mama, si jeni, nesër do të më nesë urime kë. Hajde të shumë, mirë, mama, si jeni, ajni mirë, si po kaljani. Pes heri kemi lemru për këtë punë. Nesër dorim, pes heri kemi lemru për këtë punë nëse ti. Nita, Nita, jo, qëre. Qërë, Nita, kësërë, ka dalë, qëtëov, apëshe, ti je e shpejt, ti e guqme je, po je e këtë ishme. Alo! Jo veçot, prej sot, deri në përfundim, deri sot vjen vitiri, deri me 28-in, qëtë dit, që dalim teren edhe komunikojmë me qytetar, qëtë qytetar që kemi me ndalë, ose që ka me ndalë jone, ka me i thonë me bo një urim për shqiptar. Ape bo një urim për vitin e ri? Haja, hajde. Miru pa. Sa i shumët. Sa i shëmë? Mos përshëmë, Jali. Sa i shëmë tej? Dore? Unë dalë, mos. Letë bën durimi, qka të dënë që to 2 minuta? Ti me ka mirën, me ka mirën. Salta letë bën atë. Po, dhe, hajde. Qka të dënë letë bën? Dore? Anita, me këta minuta më tranove, erën tjetër du ma shumë minuta, shumë pak minuta jetë më. Po, mërin me neve në studio më knaqë bashkë. Pse një me gjithë po delë në sheshti? Kjesë parë studio, Alla Ile, qërë të në këtë studio këto, s'ka studio matë bukur në Kosovë? Alla po, po gjelezojmë dorem, qëta është për të kanë zë drejtë. Po për që ato dhe pithëmë që së përën me neve, pëse... E ku më në të zërë të kjera? A dhe neve asë bukur u, pa dhe shanës bukur u, gjyë që ka pojë. Me shku emisioni se me konë të pome, me nejt me ty atë. Mani amë unë e kohët, mani. Trakle Anita, adin qka? Ju përçëndes, puthje gjarta, po jalore Aninitës. Shkoni me publicitet, onë e këthej napet njësër. Ma, kalenimi. Dhe po thonë, bibjen që ki përshkana? Përshkani. A, dhe natën e mirë, dhe në përshëndesim. Përshëndesim sheshe dhe gjithë qytetarët në Lëvizje, dhe Tanita. Dhe Trakër. Ajli mirë. Mirë jena. Qa ka tre? Kur gjo s'ka tre, unë me zi po presë me shkun në këndim, Trakër. A, po. Se nuk duve shumë muhabet që të ditë festës se plot muhabet për kena. Dhe që është do gjallni, ja? Gjallni, këndim, muzik, njafton. Hajde shkutemi me pak publicitet dhe shkojmë të gjallni, ja. Bile dhe djemë tas nuk duve lozë me muhabet. Pak që aty sami përshëndetë dhe direk. Në ditë ku që ka qështek, ha? Po. Ani mjë shumë. Si djemë të ri. Po të publicitet. Merë numrin e njëjt me IPKO. Rezervo në ipko.com. Vazhdojnë ofertat me super çmime në gama Samsung Thithse nga 99 në 55.90 euro. Thekës buke Bosch nga 37 në 29 euro dhe shumë produkte të tjera. Oferta vlen deri më 20 dhjetor në të gjitha dyqanet Gama. Është koha t'i hapën dyert kualitetit. Fabrikë moderne me eksperiencë 10 vjeçare. Projektim, prodhim dhe montim të dyerve, dritareve dhe fasadave nga alumini dhe PVC, e specializuar për përpunimin e xhamit. Aty ku zgjidhja ekziston. M Technology, pjesë e Mabetex Group. Buzëqesh lirshëm. Jeto jetën i lumtur. Dhëmbët e tu të bardhë reflektojnë më së mire. E gjithë kjo falë brushave shumë gjyshe dhe pastës Kura Prox. Largu mbetit e ushqimeve dhe 1, 2, 3, 6 qiz. Zgjithë brendin zviceran Kura Prox. Bëhu vetja. Lumëturie pastër. Kura Prox. Qetë ka të dhe që ashtë një hamburgeri mirë. Ty.
këshëm me mishin matë freskët. Një hamburger që zbën me afal dakikin, që lëngu i gojës me të shku. A jeni gati për hamburgerin matë mirë të shpi? Jafa Burger, mos jafal dakikin. Dhe u kry. Ky tipi para 20 minutave ka aplikuar për kredit kerit në automit. Bashkëmban keq, edhe u bo me kertë ri. Për hajrë kere, bashkë me vitin e ri. Bëja vetës dhurat veturën e ëndrave për këtë fund vit. Ndërsa nga ne, përfitoni gomat e dimrit Falas. Një vit kasko Falas dhe 5 vjet garancion. Mbyllë vitin bar. Automita. Olive është laboratori më i madh në Kosovë i certifikuar me ISO standard dhe i monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Olive mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrola të detajuara mjekësore. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beso në më të mirët. Apo të këtë vetja mjeshtëra? Disa gjëra nuk janë për ty. Mjeshtri ofron mirëmbajtje të rrymës, mirëmbajtje të ujit, mirëmbajtje të nxehmës dhe klimatizimit, mirëmbajtje të pajisjeve elektroshtëpiake, riparime të ndryshme. Mos prit, thirrë mjeshtrin në 757575. Mjeshtri është për këto punë. O para se më ardhë, mos harro me blej. Vetëm pak. Mos gabo me harrunaj se. U tha? Uba. ibisba.com është platforma e vetme e blerjeve online me sistem të avancuar të realizimit të pagesave në më shumë se 20 kategori të produkteve. Edita? Që më në zamër? Ta shë ka orë kjo kompanjë në Kosovë, unë veç me gishtë a folje. Të tua. Ju mund të paguani cash apo me kartet bankare dhe ju vjen në shtëpi brenda 24 deri në 48 orëve. Eba, u tha, u bo. Fatmiri ka të drejtë të vizituohet rregullisht te mjeku i përgjedhur familjar. Edhe Anisa ka të drejtë të ketë qasje në shërbime mjekësore bashkë me Hanën e vogël. Avniu ka të drejtë të informohet detajisht për shëndetin e tij. Sania ka të drejtë për shërbime mjekësore cilësore të sigurta. Për të informuar më shumë rreth të drejtave dhe përgjegjësive tuaja si pacient, vizitoni prakvizkosova.org/karta-të-drejtave. Nëse konsideroni që ndonjë drejtë ju është shkelur, diskutoni me personelin shëndetësor apo lëni një shënim në kutinë e ankesave. Ju mund edhe të raportoni në 0800 177 777. Edhe ti ke të drejtë. Kjo fushat mbështetet nga Agjencia Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Jeni me Reload. Në studio edhe si që premtova ma herët, nuk kam ju bërë shumë muhabet, se kemi me pas ma shumë muzik, për atë këtë arsye dhe i kemi ftu musafirt në studio, për shumë mi thonë, mirë që keni arë që shenja e një mirë, e kësi gjonash, ju tregova që janë string, për më thonë na i na vlazën, nuk e di që ta në mesa ja u ka pru lejleku a që shumë puna, për që i kemi djemëtu me na tregu tash para publikus ma mërmenja që i bojnë hajgore. Mirë se vini, se janë edhe profesora. Mirë se vini. Që shenë i djemë? A, unë zë qësaj qëtë kë kësha atë qështë? Mirë fëmë lirit. Qatë kulit? Që e ke lonë atë, a ka diçka? A e keni adet që kështu kur vini milion për shumë kulit më pare të kredit qënat në vend, a? Vesh dokumentit. A vesh do, a lirë, le merë. Zbrast e kokë. Merë për në qka dush me to. Se janë skonë to. Djemë aktiv non stop në primëramje. Shumë aktiv jem. Edhe bukur po shkanë. Po më në edhe gjatë javës, vikendet. Ku jeni ma shumë? Ma shumë jena në Prishtinë, në për lokale, dhe më thonë, qëto, bambu, apartment, të perla,
lounge. Ku ka shërreq aty një dhe jo? Që aty ku shërreqi në lokalet ma të mira, dhe më thonë që janë në Prishtin, jemi gjithmonë prezent, edhe normal, qëta është për fund vit, festat e fund vit. E ku kini me qenë për fund vit, a i kini veç saktu me datat e këto, se pikqyri edhe djemë që mos ju me jesim bërë që lini gujnë, pol një po, Gjakobar, që t'i këllë këto Gjakobar. Leqë, pikqyri edhe djemë. Ku kini me qenë për festat fund vitet? Për festat fund vitit, me një janar kemi me qenë të Perla, aty ku performojmë edhe gjithë të premte. Me një. Pastaj me dy jemi në apartment, me 30 jemi ditën në Shkup. A, këtë më Shkup në Shkup? Po, kemi me festu ditën aty. E mramjen e lamë, thamë të mledhemi një herë njëtë dhe nakështu. Me familje, bashkë. Nuk e di këta dy, a kanë qëfë me valzu, ty më ka rastis me të po, ty valzu e të sa bukur, po këtë e këtë valje. Kjo, gjithë mund mas eventeve, kjo në dytë më gjesit, shkon valzime. E, ju dhe? Po, e kam po. Shkojnë drejt në gjumë. E, mërë. Dere aty në regulli e mja, rrugës aty në tonë. Mu me intereson me ditë në një kong të jujën, autorialet, që apo më bënë me kry, kështu? No, halos. Se? No time. S'kem për njerës di. Gjina? E di, shumë, ketë përna... Për në sa bukur i këndon një kong të e krejt artistëve tonë, pra më dhe tu jënë autorial, që është kështë dole? Duhet me bo, po për momentin për që të angazhimeve, se na përpos angazhimeve të natës, dhe më tonë që i kemi një për evente lokale, kemi ato tonat profesionalit, qëtu ma ditoret, jo në për shkollat muzikës, filharmoni, fakultet, dhe në kështu angazhime që i kemi mësim dhënje, edhe natën mësena veç dekt, gjumë në herë pak edhe apet angazhimi. E cili për djemëve ma shumë e zhagi që të punë në kongës? Pa e zi qysh. Që, urmëni, qo. Pamja po fletë vetë, po për ata që janë në radio për momentë me një, këj zani që përna bënë muha vetë, dhe me thamë që shmuj për zhagit. Po, dhe këta janë që të në zomre, po leve që kanë qefa dhe mi janë gjithopin në dikujna, po njëjt. Kur do që ti duha dhe përbojnë një kongë? Pa, ti qimë katërsh, për shemë, mos me pas stringat një kongë të vetën. Një kongë, bile një. Di, po shumë shpejt na i kena premtu mas pari vetës. Mas anë i na shumë njerëzve. Plus publik është një të e thonë. Shumë publik, kjo është të ketë të inqizu. Edhe në radio, në Facebook, edhe në telegrafë, edhe gjithë kongë. Kështë që na e kemi në plan, edhe shumë shpejt kena me bo diqka, po kur... Qone e di kur, 2020-ën sigurt. Po, ka jesh, a jesh sigurt. Vitin e arshëm, pipi e në kjo. 2020-ën, vitin e arshëm. Po, dhe larja, dhe të po, 2020-ën, ama një deadline kur në 2020-ën. Pjo, alon, po, një. 31 dhëtorë. 31 dhëtorë, 2020, sot një vjetë, sot një vjetë që ashtu... Ma pak se një vjetë. Ja, ma pak, ma pak. Ja, i vja, i kuqa, është, është, i ka një disa dikë ma pak. Unë e shpresoj që ma shpejt keni me në apru, e pse po insistoj për me në apru sa ma shpejt kong string string, keni mu vërtëtu vetë kur të kalojnë të pjesa atje që din me bëha mas mire. Unë thashtë që s'kom ju mojt me shumë muhabet, po që, s'm shele duke nga mu. Faleminderit shumë që jeni këto, unë shpresoj që i rëndë tjetër kur të akomi, kemi mu të aku me kongën juj. Me një kongë shumë bukur për dashni të qka. Për dashni, zakonisht ato janë ma të mira. Përse gjithë mund në është dikush i dashuru. Përse që asti kongë e presë për ju. Faleminderit shumë, me zikë përpes me kalu të pjesa. Faleminderit juve. Por shkputemi për pak publicitet, edhe pasaj kemi String String Live. Merë numrin e njëjt me IPKA. Rezervo në ipko.com. Vazhdojnë ofertat me super çmime në gama Samsung Thithse nga 99 në 55.90 euro, thekës buke Bosch nga 37 në 29 euro dhe shumë e shumë produkte të tjera. Oferta vlen deri më 20 dhjetor në të gjitha dyqanet Gama. Është koha t'i hapën dyert kualitetit. Fabrikë moderne me eksperiencë 10 vjeçare. Projektim, prodhim dhe montim të dyerve, dritareve dhe fasadave nga alumini dhe PVC, e specializuar për përpunimin e xhamit. Aty ku zgjidhja ekziston. M Technology, pjesë e Mabetex Group. Buzëqesh lirshëm. Jeto jetën e lumtur. Dhëmbët e tu të bardhë reflektojnë më së mire. E gjithë kjo falë brushave shumë gjyshe dhe pastës kura proks.
largu mbetit e ushqimeve dhe 1, 2, 3, 6 cheese. Zgjidh brendin zviceran Curaprox. Bëhu vetja. Lumturie pastër. Curaprox. Prezantojmë rjetin e restoranteve Jaffa Food and Cake. Deri sot ju keni patur mundësisë që të na njihni vetëm përmes pikave tona, por tani po ju paraqesim mënyrën e ardhjes së produkteve tona te ju. Mishi freskët nga ferma Jaffa, gatime tradicionale. Baklavaja dhe ëmbëlsira për të shënuar datat tuaja. Çdo shije që vjen te ju, fillon dhe përfundon gatuar tona. Na vizitoni në pikat tona në qendra tregtare të ETC-s. Jaffa. Pik takimi traditës me Moderna. Dhe u kry. Kjo tipka para 20 minutave ka apliku për kredit kjerit në automit. Bashku mban keq. Edhe u bo me kert ri. Për hajr kjeri, bashk me vitin e ri. Bëja vetës dhurat veturën e ëndrave për këtë fund vit. Ndërsa nga ne, përfitoni gomat e dimrit Falas. Një vit kasko Falas dhe 5 vjet garancion. Mbyll e vitin bar. Automita. Olive është laboratori më i madh në Kosovë i certifikuar me ISO standarde dhe i monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Olive mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrole të detajuara mjekësore. Me staf profesional të dëshmuar edhe ndërkombëtarisht, Olive realizon me profesionalizëm të lartë një gamë të gjerë të analizave. Saktësi, shpejtësi dhe konfidencialitet. Rezultatet e analizave kumtohen edhe përmes shërbimit online. Në partneritet me laboratoret më të mira ndërkombëtare, Olive bën zgjidhje të shpejtë dhe korrekte edhe për analizat më specifike. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beson në më të mirët. Apo tukët vetja mjeshtëra? Disa gjëra nuk janë për ty. Mjeshtri ofron mirëmbajtje të rrymës, mirëmbajtje të ujit, mirëmbajtje të nxehmës dhe klimatizimit, mirëmbajtje të pajisjeve elektroshtëpiake, riparime të ndryshme. Mos prit, thirrë mjeshtrin në 757575. Mjeshtri është për këto punë. U tha, u bë. Emisba.a.com është platforma e vetme e blerjeve online me sistem të avancuar të realizimit të pagesave në më shumë se 20 kategori të produkteve. Ju mund të paguani cash apo me kartet bankare dhe ju vjen në shtëpi brenda 24 deri 48 orëve. EBA, u tha, u bë. Fatmiri ka të drejtë të vizitohet rregullisht te mjeku i përgjedhur familjar. Edhe Anisa ka të drejtë të ketë çasje në shërbime mjekësore bashkë me Hanën e vogël. Avniu ka të drejtë të informohet detajisht për shëndetin e tij. Sania ka të drejtë për shërbime mjekësore, cilësore të sigurta. Për të informuar më shumë rreth të drejtave dhe përgjegjësive tuaja si pacient, vizitoni prakvizkosova.org/karta-të-drejtave. Nëse konsideroni që ndonjë e drejtë ju është shkelur, diskutoni me personelin shëndetësor apo lëni një shënim në kutinë e ankesave. Ju mund edhe të raportoni në 0800 177 777. Edhe ti ke të drejtë. Kjo fushat mbështetet nga Agjencia Zviceroane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Jeni me Reload. Se mua s'më përkiste, ajo
ëndër që po zhdukej danga dal. Si një shiti ike në çdo pikë më brisje. Zemër kishe akoma atë. Ua pa pa pa. Si një shiti ike në çdo pikë më vrisje. Hajmë balmë yeah. Ike ti si ike dhe në zemër kishe akoma atë. Se dua të mendoj e të krahasoj me ty unë çdo moment. Dhe sa herë që më takonte vetëm më emociononte. Ishte si një ëndër që shikoja ra. Sepse mua s'më përkiste ajo ëndër që po zhdukej danga dal. Hajmë banë më yeah. Ike ti si ike dhe në zemër kishe akoma atë. La pa pa pa. Si një shiti ike në çdo pikë më vrisje. Hajmë banë më yeah. Ike ti si ike akoma atë. Come on angel. Me këmishën në një supë të zbuluar, beli hobozan e rëz në diduar, dhe me sytë e buzë që shurë si gjithmonë. Dalin në përgjinë si për barda. Hera luan në përflokët dhe arta. Gjeli duke si kurve shpirti ndryshon. Nësa herë kalon në përqytet, si kubit në zemër me shishet. Në mira njerës mua më godet. Hey angel, do shta tani e kupton. Kur të them jenje një një milion. E kur të them se dhe një herë në jetë, se ti e mrekullia e tëtë. E kur të soja me ty lem të vdes. Kur provoja të them mirë më gjes. Angel më beso, gjithë më ke qena jo. Angel. Të shuan e tjen e verës. Dora si një fladi ëmbër leda ton. Fjallë të tua horizont diturie. Zemra si një oqean që i tësie. Vetëm të shuri ku do t'i reza ton. Dhe sa herë kalon në përqytet, si ku vit në zemër me shiqet. Në mira njerës mua më godet. Angel, do shta tani më kupton. Kur të them jenje një milion. E kur të them se vejnë e në jetë. Se ti e mrekullia e tëtë. Kur të soja me ty lem të vdes. Kur provoja të them mirë më nxes. Angel më beso, gjithë më nge qena jo. Angel, ho!
E kërkoj fytyrën tënde, t'kembra vetës mu si kur ather. I kërkoj buzët e tua, t'i kema përveç edhe një her. I kërkoj u si të shkrua, t'më parcjalli si t'i kur nga pas. E kërkoj dhe dorën tënde, soj pandalur në zdo qast. Të hu prap në ndrat të mija, të hu ty ashtu si dikur. Krema prap veç edhe një her, ti mu ma ljuturi në zdo të lëmë kur. Yeah, la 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 la. Kërkoj që koha të esprapa, të mos qëllë dhe një herë të ti. Ti ja filloj prap nga e para, të vërtet ta bëj këtë fantazi. Këtë u prap në ndrat e mija, këtë u ty ashtu si dikur. Këtë ma prap veç edhe një herë ti mu. Të lëmë kur kleru prap në ndrat të mija, kleru ti ashtu si dikur. Klema prap veç edhe një her, ti mu a lundurina. Zotë lëmë kur. Fatin do të bëj ujtin,
fatin vetëm për një nat dua të pi. Vetëm, vetëm sonte, vetëm, vetëm sonte do t'a bëj një marëzi. Syt me tymin e cigarës do t'i mbyll, gishtin do t'a vëk të kësi. Vetëm, vetëm sonte, vetëm, vetëm sonte natës e vin do t'ja pi. Zemrës si me unë një zemë do t'i gjej, gishtin do t'a vëk të kësi. Zemrës si me unë një zemë do t'i gjej, gishtin do t'a vëk të kësi. La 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 la. Ta mbuloj tani qysma ime vetëm ri. Haj, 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 haj. Me fatin dua që të los, me fatin do të bëjdi. Me fatin vetëm për një nat dua të pi. Vetëm, vetëm sonte, vetëm, vetëm sonte do t'a bëj një marëzi. Syt me tymin e cigarës do t'i mbyll, gishtin do t'a vek të këtim. Vetëm, vetëm sonte, vetëm, vetëm sonte natës e lmin do t'ja pi. Zemrës si në një zemër do t'i gjej, gishtin do t'a vek të këtim. Zemrës si në një zemër do t'i gjej, gishtin do t'a vek të këtim. Pika mbushe ngot, ma dërgo me lotin tën, ta pilar diku në bot. Këtë qytet ku shpesh benshi, si ta këtë sërish një vet. Kur të laget floku e faqja, ku shë zate ti marer. Faqe dhe mbja jotem dhe mbi mua, ku kalon dhe mbjetë e mija, moran qoks dhe mbjetë e tua. Oh, oh, la, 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 la. Oh, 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 rilot kampion. La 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 la
Bravo, dhe unë shumë e kisha dash bile, si një minutë dhe një refren, bre. Se dishin shumë shpejt u kry. A ju do këdhe juve? Po, gjanat e mira, shkoj, si gjithmonë. Po, shkojnë shumë shpejt. Hajde për fond edhe diçka, për shembull, një gjys. Një gjys? Unë po ju falenderoj kritve shumë dhe juve normalisht po ju falenderoj shumë, po mos ta mshili ti fol une, një si një gjys konge. Gjys me pesa? Një gjys me pesë, bon, si Gjakovart. Si Gjakovart, Niva që kishtë shumë Gjakovart, tu, a, edhe kemi... pejond. Kemi Gjakovar dhe Pejond, që tu për momentin nuk dija e kena, vështë kena, Pejondin që ku e kena, po ka dhe Gjakovar, po që ulqinakja këto është, mi bëhet balansin. Hajtë, me qka për mshelim, kështu për fund? Për fund? Që në dojnë njerës, mas shumë ti në përneja? Baresha, akanoja të burime, bujna një kombinim që në dyja. Ama shumë shkurt, atë sa kena, një minut, dy minut a kena? Shpejt, një zja. Hajtë, fajtë deri që ishtë me ne. A të bashku këtë edhe stafë, edhe pejant gjakë. Më marrë me marrë guzime dhe ku a fërteje. A kanuja që burime, ti moj buskaran filja ime. A kanuja që burime, ti moj buskaran filja ime. Ti moj buskaran filja ime. Amane, o për beline, për kokë në qate, aman, amane, hopa! Më je pujme dzorë në qate, ti moj vazh basha ulqinake. Vashbasha ulsinake, ti moj vashbasha ulsinake. Oh, aman, aman, amane, o për benine, për kohë kërë qate, aman, amane. Ishin string, string, i gjeni vazhdimisht në përneja, son të ajinim bambu? Sot i keni në Bambun, Prishtinë, Pejton. Faleminderit jam shumë. Faleminderit që jeni. Faleminderit, ishit fantastik. Tung tung. Jeni me Reload.